Edhepse në të gjitha raportet ndërkombëtare vendore, Serbia paraqitet si agresore përballë Kosovës gjatë luftës, ndjekjet dhe gjykimet penale ndaj shqiptarëve kanë qenë më të shumta se sa ndaj serbëve. Ky raport paraqet përpjekjet e të gjitha institucioneve në trajtimin e këtyre rasteve, siç janë UNMIK-u, EULEK, Semir, po dhe prokurorët vendorë. Dhe për më tepër, ky raport paraqet edhe masakrat kryesore që kanë ndodhur gjatë luftës së fundit në Kosovë, të cilat kanë pasur një bujë ndërkombëtare, mirë po për cilat 21 vite pas përfundimit të luftës, ende nuk e kanë marrë një epilog apo një përgjigje mbi përgjegjësit kryesorë të tyre nga ona e sistemit të drejtësisë. Kostoja financiare e dëmtimeve para dhe pas luftës të shkaktuara nga Serbia është më shumë se 22 miliard euro. Hulumtuesja Medina Kadriu theksoj se ka pasur edhe munges të vullnetit politik për të siel për para drejtësis autorët e krimit. Misioni e ULEKS-it ka dështuar që ta vendosi prioritet zgjidhjen e lëndeve të mbetura si të pasgjidhura të krimeve të luftës, e gjithashtu ka dështuar që të vendosi një bashkëpunim të qëndrueshëm rajonal veçmas me Serbinë që do të kontribuante në sigurimin e prezencës së pandehurve në procedurë penale dëshmitarve, si dhe në sigurimin e materialit provues. Rënja e kredibilitetit të ULEKS-it në hetimin dhe gjykimin e krimeve të luftës ndërlidhet edhe me skandale të shumta të publikuara dhe nga vetë pjesëtarë të këtij misioni, ku aludohej se gjyqtare prokuror të misionit të ULEKS-it kanë pranuar mito nga avokat vendor për raste që lidhen me krimet të luftës. Nga gjithsej 117 persona të akuzuar, e rezulton se 62 për i tyre i përkasin e nacionalitetit shqiptar, pastaj 49 për i tyre i përkasin e nacionalitetit serb, 5 malazez dhe vetëm një person i përket etnisë raj. Ndërsa disbalanca është edhe më e theksuar kur është puna tek dënimi këtyre personave, pra nga gjithsej 40 akgjykime të shqiptuara të formës së prerë, rezulton se 35 të dënuar i përkasin përkatësisë etnike shqiptare, 4 janë serb, ndërsa vetëm një është malazez. Instituti Kosovës për Drejtësi ka trajtuar edhe masakrat më të mëdha të Kosovës, duke theksuar se për këto ngjarje makabre, drejtësia ende nuk e ka dhënë fjalën e saj përmes shqiptimeve të akgjykimeve të formës së prerë.